Se un po të them ti vrasim të, edhe të bim rehat. Ti vrasim apo ti pushkatojmë? S'ka problem, po marrim logjikën. Ku është kallëzimi? Fjala e parë, ti neni është kallëzimi. Në sekondën që s'është kallëzimi, ka kallëzimi. Çfarë fjalë të tjera? Ka dhe kallëzimi atëherë. Shumë zero zero. Edhe krijimin e provave të rënda. Çita kuptosh e provave të rënda. Tu nuk e di. Ja ta shpjegoj. Në bazë të ligjit, prova për kallëzimin. Të lutem më burr. Prova quhen ato që administrohen nga një dosje hetimore dhe që i ka një prokuror në dosje që i vërteton një gjykat, nuk ka prova kështu sa flasin rrugëve. Se janë prova ato. Ato mund t'jenë indicie, jo, ato mund t'jenë shtrysa për të shkute prova. Ky ka biseduar disa herë, ka biseduar disa herë me këta personë të nështi. Në qëfë se bëjmë kompromis me fjallën, duhet përgatitemi që ndëshkimi tjetë Jakobin. Dhe kjo është skandal. Kjo është problemi. Mlelej moment. Nuk më duket. Nuk më duket. Ashtu ta mbyllim. Vetëm mbyllim tash, të lutem se kam disa pika të tjera që s'po i bëj dot. Një debat shumë interesant. Ma dëgjoj. Po ma dëgjoj. Të duket ty më. Jo, më është më interesant kjo. Sepse me këtë mendje Tano kanë qenë edhe ato 45-s. Ka më sa s'është kështu, nuk më duket kështu kanë thënë ata. Tupë ka hungur i pari, tupë i dyti, tupë 60, tupë 70, tupë 80, tupë 85 vjet me kështu. Ha se s'duket se ka më mu. Kjo është problem shumë i madh Tano. Kompromisi tu, me parimin është gjëja më e ndryshme. Nëse do hymë në historicizëm atëherë. Jo, po kjo është. Atëherë, 46, ishte një problem tjetër, nuk ishte problem denoncimi, ishte problem më i madh sepse krijuan një opozitë. Opozita po krijuan opozitë, kaluan ca për tani. Tani, po tan. Kaluan ca për tek. Bëra sa tani. Pastaj do shkojmë në reklamë dhe duhet të ngrejë një çështje. Nuk u dënuan njerëj për kanë për mos e bashkohet me shtëpinë që diçka se ishin sepse ishin të gjithë më e sinqertë dhe rvuri agitacioni propagandën pastaj. Po pra, po ishin pesha më ishin më sinqert. Po sot shteti nuk është i sinqert. Kryerja një vepër penale. Po më lesë, po më debat. Mos ta çoni tani te. Po më debat. Përfundojmë më janë të lutem. Nëse ligji shteti Edi Rama thotë, unë dua të vë në ligj në kodin penal atë kallzi atë drejtin, kallzimin publik të rrem, mos e qujmë agitacione propagandë. Shkruaj në ligj, ta dinë për laboratorin të mos flasim valla. Kjo ishte sikur të ishin dënuar 20 deputet që e kanë denoncuar rastin Agron Xhafaj. Po pse duhet me qenë 20 më? Mirë pra. Në një fillore që ka edhe një problem që një fillore. Ky ka edhe një problem që është marrë me këta persona që kanë të implikuar. Mos u trim, se ne kemi dënuar për këtë punë. Është kompromis i rënd, më beso këtë gjë. Manjan, është shumë i rëndësishëm kompromis. Dalim pak nga kjo. 96 deputet nga 23 PD-ja, 73 të Partisë Socialiste në SPAK. Janë pra lufta në një farë mënyrë për te parlamentit është zhvendosur edhe në dyert e SPAK-ut. Çfarë do sjell kjo zhvendosje e luftës Manjan, po e nis me ty, po, e luftës politike në dyert e drejtësisë? Show nuk do zhvendoset, nuk është zhvendosur. Edhe njëherë, lufta politike është midis deputetëve të Partisë Demokratike dhe dhe deputetëve të Partisë Socialiste. Gjithë çojnë SPAK njëri tjetrin. Edhe një herë. Asgjë s'ka për të ndonë në SPAK. Çfarë do bëj SPAK-u? Nuk është ky tash i mos shkojnë në ekstremitete që çfarë do bëj? Çfarë do fuzi gjithë parlamentin në burg? Atëherë show pra, kot loj. Ai. Sigurisht po është loj politike, përpiqemi të kuptoni edhe një herë këtë gjë. Loja është politike, po më të fortë. Loja është shumë e pastër politike. Edi Rama ka hyrë në këtë lojë, qartësisht me strategjinë që ju thash. Sido që të sillen këta, ai do fitojë. Pse? Përsa kjo është loja që pëndodhë, ma. Pse? Atere, sepse shikot. Këta në thel, PD në ka kap gafil. Ku e kanë kapë? Kanë qenë në kundërko, këta kanë vite që janë kundërko. Nuk përredhojnë dhe një akson të qëndrushë, një akson për një reagim, dhe më dhënë të qëndrushëm politik, një komunikim të qëndrushëm në publikun. Po jo vëdhe maqë, njoja me terrenin, lidhja me terrenin, sepse është një fjalë goje thush do protestoj. Po në qoftë se ti nuk njeh terrenin, në qoftë se je shkëputur me njerëzit, në qoftë se fjalët që thuan televizor ngjan si UFO, në qoftë se besimi të është kësënuar rënd, siç e kemi diskutuar disa herë këtë gjë, okay, sigurisht që ti je në kundërkohë. Pa diskutim edhe nga debatat e brendshme, gjyqi, vula, gjitha këta janë kohë e humbur. Patjetër që janë kohë e humbur. Dhe tani, në qoftë se e gjithë shpresa e përplasjes elektorale do jetë që grupi deputetëve do bëj një punë, do bëj punën e Partisë Demokratike apo të bazës apo të votuesit, ta harrojmë